Edhe pse grupi hetimor disponon provat e forta për Ilija Basho, një akuzuar se ka ekzekutuar bashkëshorten e tij Eleni Basho, 38 vjeçari mohon të jetë ai autori i ngjarjes. Një ditë pasi policia e kryeqytetit tha zyrtarisht se vuri nën akuz Bashon për vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim dhe cilsoi atë si organizator të vrasjes, burimet e besueshme policore bëjnë të ditur se Ilija Basho vazhdon të këmbgul se nuk e ka vrarë ai 33 vjeçaren. Por krejt ndryshe mendojnë hetuesit e çështjes, të cilët në mënyrë konfidenciale thonë se kanë zbardhur të gjithë bisedat dhe SMS telefonike që 38 vjeçari ka shkëmbyer me të dashurën e tij disa ditë para vrasjes së farmacistes. Duke u referuar të njëjtave burime, mësohet se në një prej mesazheve të shumta telefonike, i akuzuari ka rrëfyer të dashurës së tij se konfliktet me Elenin do të merrnin fund shumë shpejt dhe ajo ishte thjesht çështje ditësh. Çifti Basho kishte prej më shumë se një viti konflikte të vazhdueshme, të cilat ishin rënduar ditët e fundit para ngjarjes pasi gruaja kishte vendosur të divorcohej. Nga hetimet e deritanishme dyshohet se vrasja është realizuar nga vrasës me pagesë, të paguar nga Ilija Basho. Kjo pistë u ngrit pasi në vendngjarje nuk kishin lënë gjurmë dhe autorët kishin vepruar me kujdes për ekzekutimin e Eleni Bashos. Farmacistja nënë e dy fëmijëve u vra me armëzjarri në dy shkurt të këtij viti, në afërsi të banesës së saj në Shkozë.